Kemi një shembull tjetër tipik me profetin sallallahu alajhi wasallam, i cili edhe në Mek jo vetëm që solidarizoi dhe u jepte për kraje besimtarve, majsa kishe mundësi dhe mundoi të qetësonte ata, por profeti alajhi wasallam solidarizoi edhe me hallet e njerëzve, edhe me hallet e shoqërisë, edhe kur ata nuk ishin musliman. Kur profeti alajhi wasallam e bënte me të tillë njerëz, po musliman. Po pse e them këtë? Them këtë sepse ne jetojmë për mos të qenë të huaj në këtë shoqëri ku ne jetojmë. Edhe pse jemi jetojmë mes jo muslimanëve, duhet të jetojmë me hallet e kësaj shoqërisë sepse hallet e kësaj shoqërisë ndërkohë janë dhe hallet tona. Dhe kjo është një nga mjetet ose një nga elementet që ti mund t'i ftosh njerëzit në fe. Një nga elementet që i afrohen njerëzit me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam kush ishte? Pikërisht ai ishte i dashur me njerëzit. I ruante amanetet atyre. S'kishe rëndësi ishe musliman ose ishe musliman, ishte krishter apo ishe futa, apo ishe idhujtar apo ishe pa fe fare. U mbante atyre amanetet. Tregohet një rast që një person i quajtur El-Arashi, vjen nga një fis, erdhi në Mekë dhe u shiti i shiti Ebu Xehlit disa devethuat. Dhe Ebu Xehli, duke qenë se ky është ja banxhi, edhe ishte nga të parët e Mekës atje, nuk po ja jepte pagesa. Pra po ja vononte pagesën atë të hollët që do të jepte. Dhe çfarë mund bëndi një jabanxhi aq më tepër që Ebu Xehli ishte nga paria e Mekës? Dhe atëherë ky personi vajti tek njerëzit që ishin atje rrinë ose ata paria apo ata disa prej tjerëve parisë Mekës që rrinë atje në Mekë apo rrinë në Qabe, dhe kërkoi atyre që ta ndihmonin. Ta ndihmonin ata në mënyrë që ai të merrte hakun e tij. Ishte paguar, kishte dhënë mallin dhe nuk kishte marr paratë. Në atë kohë, ishte shfaqur profeti sallallahu alajhi wasallam, pra kishte filluar të ftonte njerëzit, në fe. Dhe këta jo vetëm që se bunë ujë në zjarr, po filluan të tallen. Filluan të tallen me këtë njerëz dhe për të parë shfaqje, për të bërë show më tepër, i thonë, shiko, thonë. Shko ke një person, tha, që i quen Muhammed, tha, se a i, tha, e merë hakun tatë, tha. Pra, shko kërkoj ati. Qëllimi ishtë për të par estrada, po për të par skena me e fjerë se qatë të ndodhët, ndërkoj që di që e Buxhehli, për vetë nga emrën e fjerë që ka e Buxhehli, për shkak, e kanë qytur në muslimat e Buxhehli, edhe pse nofkën e ti kishtë e bul hakën, për babaj urësis, për babaj ignorancës se kanë qytur në muslimat, për shkak se ishtë nga armiqt më të ashpër, të profetit alajhi wasallam, më të ashpër të islamit, apo faraoni këtu ummeti. Dhe për të parë, i themin në Shqipëri Gallat aty, për të parë hajgare me çfarë do të ndodhte, i thanë shko ke Muhamedi, thonë alajhi wasallam, edhe pse ata nuk thoshin alajhi wasallam, dhe shiko dhe kërthuaj aty sepse ai do të ndihmoj. Dhe njeriu i thjeshtë s'kishte ku të qaj, shkon ke profeti alajhi wasallam, dhe i thotë që kështu e kam hallin. Filan person thotë, më ka marr mallin dhe s'm ka dhënë lekët. Ka dhënë paratë. Profeti alayhis salam nuk e portoi fare. Nuk pyeti a ishte musliman, a nuk ishte musliman. A ishte ehli kitab, a nuk ishte ehli kitab. A besonte në Allah, a nuk besonte në Allah. Thjesht, çështja e tij ishte e drejtë. Ishte në hak. Nuk po gënjente. Po thoshte që ky person më ka hyrë në hak, ndaj unë dua për te të ndihmosh nga pi hakun e tij. Dhe profeti alayhis salam e mori për dorë bashkë dhe shkuan ke dera e Buxhehlit. Ndërkohë ta njerëzit që e shtyn këtë arashin që të shkonte tek profeti alajhi wasallam, thotë, çuan njëri nga mbrapa që të shikonte skenën për t'treguar se çfarë ndodhte më mbrapa, që të qeshin, të vishin lojë. Ngjarje. Dhe profeti alajhi wasallam i bie derës. Dhe Buxhehli hap derën. I thotë, "Çfarë do?" Thotë, "Ti ke për të dhënë këto, ti i ke hyrë në hak, pra nuk i ke dhënë paratë cilët ka i ka bler mallin këty. Të ka dhënë mallin dhe ti si ke dhënë paratë që duan." Tërë po i thot, prit këtu, shkon merë paratë sa kishë pritën, dhe ja jep dhe lërgohet. Mbaron, pra me fjela i personi arashi merë ato paratë apo hakun që i takon dhe lërgohet. Personi tashi që e ruën të njare, a i Arabi apo që kishin qurë Kureshët për parë situatën se që në ndodhte, thejet e të dhe u të regonë aty se që kishin ndodhte. Qëfar pe thot? Thot, vallaj, thot, pashja të Muhamedi, tha, i ra derë, tha, dhe kur hapi derën, tha, e Buxhehli, tha, ju ku ftyra fare, tha. S'kishe gjak në ftyrë, tha. Dhe u sot shumë mirë, tha. Jo vetëm që ja dha, tha, ato, thot, me fjallë, ato, para, tha, po u sot me fjallë, shumë mirë, në bëri për shtypje, tha. Si është e mundur, tha.
Atëherë kur vinë Buxhehli dhe pyesin shokët apo miqët e tij, thotë si është çfarë ndodhi? Atëherë Buxhehli thotë me fjalë që kur i trokiti derën, thotë me fjalë unë dëgjova një buçim të madh, me fjalë që u tremba. Dhe kur vajta atje, thotë pash një devesë, s'kisha parë ndonjëherë një deve aq të madhe që i kisha hapur gojën, thotë saqë u tmerrova, thotë se do të më shkyen të thash. Dhe normalisht u tremba. Nisi, kjo është ngjarje anë e mrekullisë së ngjarjes ose ajo që nuk do të përqendrohemi te kjo. Po duhet të përqendrohemi tek shikojnë këtë profet Ali selam se si ai shqetësoi me hallet e njerëzve. Edhe ai solidarizoi me hallet e problemet e njerëzve edhe pse ata nuk ishin musliman. Kështu që të mbrosh parimet të drejta, edhe pse nuk kanë bënë të drejtë drejt për drejt me tauhidin, edhe pse nuk kanë bënë drejt për drejt me luftën kundër shikut, po të kanë bënë me moralin, kanë bënë me bamirësinë, kanë bënë me humanitetin. Kto janë problemi që njeriu duhet solidarizohet me to edhe me ata që nuk janë musliman. Sepse kur ai tjetri shikon që ti je pranë hallave të tij. Pra mund shkosh njeriu për shkak do të shpjegosh ti tauhidin atij, ndërkohë që ai është duke vdekur për bukë. Absolutisht tauhidi është kryesor përpara. Por nëse ti atë ushqen dhe i jep atij jep atë çka i nevojitet, lëmosh apo sadaka apo diçka tjetër, edhe merr me të mirë atë, ai është më i gatshëm për të dëgjuar ty. Është dëgjuar. Dhe kështu bën edhe profeti Alayhis salam, ata që kishte mundsi. Edhe pse nuk ishte i pastër, po një fjalë goje kishte profeti Alayhis salam dhe shkoi, u bë avokat i këtij personi dhe mori të drejtën. Mori drejtë. Kështu edhe muslimanët do të jenë me fjalë shembull në këtë shoqëri, dhe kjo kur themi këtë për jo besimtarët, jo vajhallësit muslimanë se si do të jenë me një tjetër.